Përshëndetje të dashur miq, edhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot dua t'ju tregoj një mënyrë shumë të thjeshtë për përgatitjen e një torte me rastin e një ditëlindje apo përvjetori në familjen tuaj. Kjo është torta që unë përgatita me rastin e ditëlindjes së vajzës sime, kur ajo mbushi 2 vjeç. Le të fillojmë me përgatitjen e kekut. Në një embër qelçi do të hedhim 250 gram gjalp, i cili duhet të jetë në temperaturë ambienti. Do shtojmë edhe 3-4 lugë me sheqer pluhur dhe do t'i përzijmë bashk me anë të një piruni. Pasi e trazojmë mirë bashk, në të njëjtën enë do të shtojmë edhe një kokër vezë dhe do vazhdojmë që t'i përzijmë derisa të krijojmë një masë homogjene. Më pas do të shtojmë pak nga pak 3 gota 250 ml me miell dhe një lugë gjelle me baking powder ose pluhur fryrës për ëmbëlsirat. Në fillim i përzijmë bashk me ndihmën e një lugje ose piruni dhe më pas do të përdorim duart në mënyrë që të shkriptojmë gjalpin me mielin. Në fund fare, për të krijuar një brumë homogjen që nuk na thërmohet, mielli do t'i shtojmë edhe 4-5 lugë me ujë të ftohtë, ku kemi shtuar edhe disa copa akuri. Më pas me ndihmën e duarve do të krijojmë një brumë të butë dhe të shkrifët. Pasi e punojmë për disa minuta, brumën do e ndajmë në 2 pjesë dhe secilën prej tyre e vendosim për 30 minuta në frigorifer. Ndërkohë që brumi pushon, ju mund të bëni gati numrin apo shkronjën, sipas së cilës do të përgatisni kekun. Siç e shikoni, unë kam zgjedhur që kekun të realizoj në formë numri, të cilin e kam vizatuar si për një letre kuzhine. Të them të drejtën, nuk mbahem shumë për të vizatuar dhe jam munduar për të bërë më të mirën time. Pasi kanë kaluar 30 minuta, secilën pjesë të brumit do ta hapi me ndihmën e një peci, duke i dhënë formën e një pete me trashësi mesatare. Sipër petës së hapur do vendosim numrin që kemi vizatuar dhe me një thikë të mpret do presim petën e tortës sipas formës së numrit. E vendosim formën e prerë në tepsi ku kemi shtuar edhe letër për pjekje. Ndërkohë sobën e kemi nxehur që më parë në 200 gradë Celsius dhe aty do të fusim tepsinë për afërsisht 18 deri në 20 minuta. Më pas e heqim tepsinë nga soba dhe nuk do të prekim tortën, por do e lëmë që të ftohet mirë. Pasi në të kundërt do t'ju prishet. Ashtu siç ndodhi edhe me mua. Në fillim edhe unë u mërzita se përse pjesët e tortës mu prishën. Madje doja që ta ribëja sërish tortën, por më pas vendosa që t'i lë ashtu siç janë, për t'ju treguar juve se në shtëpi tona të gjithëve na ndodhin incidente të tilla, pasi jo që të gjithë jemi perfeksionistë. Për kremin unë kam përdorur krem pana, të cilin e kam rrahur në mikser elektronik së bashku me çokoladë të bardhë të shkrirë. Por ju mund të përdorni vetëm krem pana. Ndërkohë në një tenxhere kam hedhur 2 gota qumësht dhe i kam lënë që të nxehen në zjarr. Në një tas kam hedhur një të verdhë veze dhe 4 lugë miseshte dhe pak fare qumësht dhe i kam trazuar mirë së bashku. Pasi qumështi në zjarr është nxehur, tek tasi ku kemi përzier niseshten, do shtojmë disa lugë nga qumështi i nxehtë dhe në fund të gjithë masën e tasit do e hedhim në tenxheren ku kemi qumështin. Do e trazojmë mirë dhe do e lëmë në zjarr derisa të trashet, duke e trazuar vazhdimisht që të mos na digjet. Pasi kremin e heqim dhe në fund i shtojmë masën e kremit pana që kishim vendosur në frigorifer. Unë kam përdorur këtë kombinim kremi për të dekoruar tortën, por ju mund të përdorni kremin që ju preferoni më shumë. Më pas të gjithë kremin e lëmë që të ftohet plotësisht dhe para se ta përdorni kremin për dekorim, rriheni sërish në mikser që të mund ta keni më kollaj dekorimin. Më pas kremin e hedhim në një qese kuzhine dhe me ndihmën e një forme për dekorimin e tortave, fillojmë dhe mbushim pjesët e kekut. Nëse nuk keni formë dekorimi, mund ta bëni dekorimin duke përdorur vetëm një qese kuzhine. Pasi mbushim me kujdes me krem pjesën e parë të tortës, sipër saj vendosim pjesën e dytë të tortës dhe sërish e dekorojmë me krem. Pasi kemi përfunduar dekorimin, në fund kekun e lëmë disa orë që të pushojë në frigorifer dhe më pas e kemi gati që t'i vendosim zbukurimet sipër. Ju mund të vendosni çfarë të dëshironi sipër tortës. Ashtu siç e shikoni edhe juve, pjesët e tyra nuk duken fare. Të dashur miq, kjo është edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju.
Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Ju lutem mos harroni që të bëni like dhe subscribe kanalin tim. Bashk do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.